Ne jemi këtu në deklaratë dorë. E cila prek interesa madhore të Kosovës e të kombit shqiptar. Ne jemi këtu, sepse jemi të bindur, se propozimi franko-gjerman, urtë e butë, po e qënë ujnë mullinin e Serbis. Me këtë shqetësim të madhë, u bashkuan edhe senatore kongresmen amerikan, senatori Menendez në pyetje që i bëri këto ditë zotit Escobar, hodhi dyshime të mëdha për asociacionin, duke theksuar hapur, se një gjë e tillë mund të acenojë Republikën e Kosovës, integritetin e sovranitetin e saj në të ardhmen. Europa ka ndryshuar kurs, e me sa duket nuk intereson më fati i popullit shqiptar të Kosovës, dhe kjo shihet qartë tek qëndrimi që bombat aktualisht ndaj saj. Më shumë se 20 vjet shqiptar të Kosovës u majtën në regjimin e vizave, të ndarët izoluar si asnjë nga shtetet e tjera të kontinentit. Jetojmë si në geto, të thonë në Prishtinë, e më shumë se të izoluar, një jemi të fyër si njerës që nuk e meritokemi lirinë për cilën kemi derdhur gjak. Shqetësimi rritet ku shikon se me çfar indiference, po për cilën zhvillimet në Kosovë nga politika në Shqipëri. Një deret tanë si të majtë djatë qofshin nuk guxojnë të prekin terat e Evropës Bashkuar, të kontestuar rënd e të implikuar në aferat shumë lojshme, ata kanë frikë t'i dalin zotë Kosovës e t'i vijen për balë planeve evropiane me cilat po prekin interesa egzistencialet kombit shqiptar. Dhe jo vetëm kaq, futja Shqipërisë në Ballkanin e hapur, bashkë me Serbinë, i ka dhënë krah edhe vetë institucioneve evropiane, të cilat kanë nxjerrë në fundimin se për Shqipërinë nuk është dhënë e rëndësishme Kosova, dhe ato mund sillen pa llogaritur këtë kundër veprimin e saj ndaj politikave që po zbatohen rajon. Ky qëndrimi yni i praktikës së fatit Kosovës ka patur edhe pasojë të tjera, duke e lehtësuar punën lobeve pro-serbe në Europë. Kjo situatë ka reflektuar në fushën e zhvillimit ekonomik. Kreti ndryshim ka qenë qëndrimi Evropës ndaj Kosovës dhe tjetër ndaj Serbisë, të cilës vetëm 2 vitet e fundit janë dhënë 600 milion euro grante për zhvillimin ekonomik të këtij vendi në shumë fusha. Ky është granti më i madh ekonomik i gjitha kohërave. Askush në Kosovë nuk e harron ndihmën e Evropës gjatë luftës për liri, si dhe ndihmën e saj për shtetëndërtimin Kosovën e pavarur. E nga ana tjetër, Europa duhet të di se shqiptarët masivisht janë kundër asociacionit komunave serbe në Kosovë, sepse janë të bindur që ky copëzim i ri do ta çojë shtetin e tyre në të njëjtën gjendje ku ka çuar Bosnjën, Republika Serbe e Bosnjës. Jemi të bindur se protestat e 31 janarit në Kosovë dhe të tjerat më pas do të jenë masive gjithandaj. Ata do të jenë paqësorë e në shtetin qeverisë Kurti, e cila po punon me gjitha forcat për ta ruajtur Shqiptarët do të luftojnë për të ndalur asociacionin, e ndërkohë institucionet evropiane duhet të rishikojnë qëndrimin e tyre dhe raportet që duhet të kenë me Kosovën dhe shqiptarët tërësi. Jemi një popull i grabitur nga të tërë komshitë tanë, të cilët kanë ngritur shtetet e tyre, mitokat dhe pasuritë e popullit shqiptar. Dhe kjo grabitje është bërë në sytë e Evropës dhe me bekimin e saj historik. Nuk kemi më çfarë t'i japim askujt. Asociacioni dy emër modern dhe i ndërlikuar së koti është thjesht një shkyerje e re e trojëve të shqiptarëve, pa harruar se në qendrën e tij qëndron 3 miliardere dhe ujmani jetik për ekonominë e Kosovës. Nuk duhet të harrojmë se marveshje se më shqiptare vitin 2013 nuk mbështetet as nga legislacioni Kosovës dhe as nga i ndërkombëtar. Kjo marveshje nuk i plëcon kushtet të jetë një marveshje ndërshtetërore apo një marveshje ndërkombëtare. Si pas specialistëve, ajo nuk mund jetë ndërshtetërore sepse është miratuar vetëm nga parlamenti Kosovës dhe jo nga i Serbisë. Gjithashtu kjo marveshje në 12 pikat saj, si pas vendimit gjykatës kushtetuese, është në kundërshtim me kushtetutën Republikës Kosovës. Kjo marveshje nuk mund tjetë asë ndërkombëtare,
sepse në një rast të tillë dokumentet hartohen në mes të dy shteteve anëtare të Organizatës Kombeve të Bashkuara, ku Kosova nuk është ende pjesë e saj. Të ndërruar pjesëmarrës në këto ditë vendimtare për të ardhmen, Kosova nuk duhet lënë vetëm. Është në nderin ton, në nderin e gjithë shqiptarëve, të ngrihemi në këmbë e sa më shumë prej nesh të mbushim sheshet të gjitha trojet shqiptare në rajonin e diasporë, në mbrojtje të integritetit e sovranitetit Kosovës pambarur, të lirë e demokratike. Sukses e ju falenderit gjithëve. Prishtinë 31 janar 2023. Forza Elvita! Të gjitha ata që duan me jetu në Kosovë, dy shtete nuk mund të bëhen këtu dhe nuk mund të pranohen kurse si. Albin Kurti ka plotësisht të drejtë të mos e pranoj asociacionin dhe të mos bëj bisedë me evropianët për Kosovën. Shinuatit bëje Kosove nëse vdis, shqiptor, ta bëjmë Kosove në ashtu që shkemi mendu, ose do të vdesim, kur që tjetë nuk në mbetër, pasurit tona nuk mund të shfrytëzoj, kush do qoftë se na i ka dhuru Zoti dhe na i kemi ru brez mas brezi. Këto pasuri jonë Trepça dhe minjerat e Kosovës, nëse këto lejojmë që të shkojmë prej durve tona, atëherë ne mbesim duke luajtur lotër si majmunët pa asgjë në gojë. Shqiptor, bëhuni bashkë dhe kërkoni që asociacioni kurse si të mos pranohet. Një kur! Një kur! Bëni dialog me Serbinë për Kosovën, që është e jona. Dialogu duhet të bëhet. Pa dialog nuk ka. S'ka dialog. Po mos fali. Ku vucën e mushati? Ja sot ja ku. Bërëso. Kosova minimum duhet të ketë pavarësi dhe plogën. Nuk ka rrën parë gjithë dhe dy. Që t'jenë sërbë. Rrën dhe shpartë. Që t'yjeve dhe zotit e shqiptartë mirë. Sa herë që qonë kërë ngritë e fitojnë të pak liri, Evropa, shpirit, edhe aliat njërë, fajtëtorë që u mërshirja jepi në slabe, nga trupi jonë, se kanë se ka ku zotë, nuk e vërë në mërë në sojnë, edhe zemrë në këtë jekarisme në qurë, dhe të zinë Evropa, po një kostisho dhe bota, shofë se shka për shqiptar liri, do t'jetë vërë për këtë botën këtë vend. Oh!